Da, dobar dan. Por çfarë ka ndodhur në prapaskena? Si kanë udhëtu bashkë në Beograd, si janë taku me shefin e BIA-s serbe, shërbimit sekret serb, Bojan Dimić, me Radojčićin, Alan Tiger, i cili është prokurori kryesor në procesin gjyqësor ndaj Hashim Thaçit. Halo, halo, da li me čujete? Da, dobar dan. Dobar dan, gospodine. Personi që po flisni është Alan Tiger, është prokuror i lartë me zyrën e prokurorit specializuar. Më vjen mirë. A jemi në një thirrje nëpërmjet Signal me dëshmitarin që ka kodin W04370. My name is Alan Tieger. I'm a senior prosecutor with the Specialist Prosecutor's Office. Unë quhem Alan Tiger dhe jam prokuror i lartë i zyrës prokurorit specializuar.